ne do të mësojmë pak zhvillime që kanë bëjnë me SPAK, me gjysorin, jam me kolegun Arsen Rust. Arsen. Drejtësia shqiptare thuhet se ka përfunduar dy prej dosjeve më të rëndësishme të konsideruara dosje të vështira për sa i përket hetimit dinamik, por edhe dokumentacionit në administratën shtetërore. Është inceneratori i Elbasanit dhe inceneratori i Fierit. E teksa pritej që drejtësia të dilte me një vendimare ditën e sotme, ka vendosur të shtyjë për më datë 5 tetor vendimin për inceneratorin ose për aferën e inceneratorit të Elbasanit. Dhe duke e bërë një paralelizëm që do t'jepet më parë vendimi më 25 shtator për inceneratorin e Fierit. Inceneratorin e Fierit është i parë në fakt që prokuroria e posaçme ka përfunduar pretensën, është një pretensë ku kërkohet 10 vite burg për ish-ministrin e mjedisit Zoti Lefter Koka, për shkak gjykimi shkurtuar 6 vite 8 muaj dhe për ish-sekretarja e përgjithshëm ministrit të mjedisit Zoti Alçi Blako, 4 vite burg me 2 vite 8 muaj gjykim të shkurtuar. E njëjta pretensë është edhe për inceneratorin Elbasanit dhe më 25 shtator do t'jepet vendimi për inceneratorin e Fierit. Më 5 tetor është lënë vendimi për inceneratorin e Elbasanit. Janë dy çështje ku me sa duket gjyqtarët në një situatë të një gjyqi jo të lehtë, por delikate edhe për nga subjektet e hetuar e gjykuar, por e nga vlera e këtij hetimi, pasi se çfarë do të vendosë gjykata për inceneratorin e Fierit, automatikisht ndoshta do të jetë për inceneratorin e Elbasanit. Pse? Sepse janë të njëjtat subjekte, të njëjtat fakte penale, e njëjta procedurë hetimore. Por gjithsesi, avokatët e pranishëm kanë kërkuar që të paktën avokatët e kompanisë Alptek, përsa i përket rastit e inceneratorit Elbasanit, që vendimi u shtyp për më datë 5 tetor, ata thanë se duhet të pushohet ky gjykim, duhet të shpallet i pavlefshëm hetimi, pasi pikërisht kompania Alptek është hetuar e gjykuar një herë nga prokuroria dhe gjykata Elbasanit, për këtë arsye nuk ka më vend që një gjë e gjykuar të rigjykohet, për shkak se jemi në shkelje të një parimi kushtetues, siç është gjykimi i një procesit të gjykuar më parë dhe kjo është e palejueshme. Kjo kërkesë e tyre u rrëzua, po ashtu u rrëzua dhe kërkesa për lirimin e ish-ministrit të mjedisit, Zoti Lefter Koka, i cili paraqiti në seancë një raport mjekësor për gjendjen e tij jo të mirë shëndetësore teksa ndodhet prej muajsh tashmë në paraburgimin e qelive të burgut të Durrësit. Po ajde. Vëmë përballë kërkesat e Lefter Kokës dhe pretendimet që i ka patur herë pas here. Çfarë do thotë kjo Arsen? Çfarë si po shkon? Prej kryet herë, Zoti Koka ka bërë deklarime dhe qëndrimet e tij dhe përgjatë mbrojtjes voluminoze ai tha se nuk ka asnjë lidhje me aferën e inceneratorit, ai ka zbatuar procedurën, ka qenë qeveria shqiptare ajo që e ka miratuar dhe ajo Zoti Koka, nga ana tjetër ndalur tek pasuria, e cila është edhe procesi më delikat në këtë gjykim, ai thotë se të gjithë pasurinë që ju kërkonit më konfiskoni, pasi tashmë e keni sekuestruar, ka vlerë më të madhe se sa afera e korrupsionit për cilën SPAK dyshon se është abuzuar. Nga ana tjetër ai thotë se pikërisht këto pasuri që disponoj unë dhe familja ime apo të afërmit e mi janë vënë përpara kohës që unë të isha ministër dhe përpara nisjes së qoftë koncesionit, partneriteti publik-privat të inceneratorit, apo qoftë edhe të aferës, si që thotë SPAK. Por nga ana tjetër, prokuroria e posaçme thotë se pikërisht të ardhurat e fituar në formë korrupcioni janë ato që janë kthyer në asete nga familja Koka. Konfisim kërkohet edhe për pasuritë të cilat disponon ish sekretari i përgjithshëm Zoti Alçi Blako për kompaninë vet Alptek apo Integrated SHPK, do të jetë drejtësia shqiptare e cila me dy vendime të veçanta, fillimisht më 25 shtator për inceneratorin e Fierit e më pas më 5 tetor për inceneratorin e Elbasanit, do të vendosë nëse do të pranojë kërkesën për gjykim të prokurisë posaçme dhe pretensën apo do të rihapë edhe një herë këtë shqyrtim apo pse jo edhe pafajsi, pasi deri në këto momente kemi në fazën e pretencës, është kryer edhe mbrojtja ku kërkohet pafajsi me argumentat e tyre, por nga ana tjetër është gjykata e cila ka kërkuar plot 2 javë kohë për dalë në vendimarrjen finale më 5 tetor dhe pas pak ditësh do të jetë inceneratori i Fierit ai që do të njohë verdiktin e parë të drejtësisë shqiptare, një inceneratori në fakt i cili pjesërisht është i realizuar, nga ana tjetër aty ka patur një debat në fakt edhe për kalimin e pronës, e cila ishte një tokë bujësore, është kompensuar si tokë trual, për cilën është marrë në pyetje aso kohë edhe kryetari bashkisë së Fierit, për cilën hetim nuk pati deri në fund, ose nuk pati një marje të pandehur, për shkak se si pas prokurisë nuk u gjetën elementë veprës penale. Mirësem, po të falenderoj, besi ka qenë lajmi gjatë ditës sotme, nuk di nëse ka zhvillimet e tjera që vlen për të përmendur, ndryshe dhe do të këshim qenë së bashku në transmetime.
ose prej shumë? Momentalisht jo, të paktën e interesit për dosje të rëndësishme, prokuroria posaçme përgjigjet maksimale që jep deri në këtë fazë ku ndodhen këto është se për shkak të sekretit hetimor nuk kemi informacione për të ndarë me mediat dhe aktualisht edhe pritshmërit për sa i përket marrjes në pyetje të personazheve që kemi folur, të ish-ministrave, qoftë për aferat e pronave të ushtrisë apo qoftë për aferën e sterilizimit, zhvillimi që kemi raportuar ditën e djeshme më i fundit nga dosja e sterilizimit është nisja hetimit pasuror për dy ish-ministrat, ish-ministrin Ilir Beqa dhe ish-ministrin e financave zotin Shkëlqim Cani. Faleminderit, ditën e mbarë, Arsen.